Na autorização. Vai. Olha, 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 e falendrojnë për gjithçka, e inshallah gjithmonë takohemi për të mira për gëzime. Njerët e falendrojnë edhe restoran Shorrin që na ka çdo herë, jo besonte, kur na më pres çdo herë, edhe na respektojnë çdo herë. Po ti ajë Berisha bereqes u ti thosht, e inshallah vetëm gëzime për të mira për gëzime. Për i dhera e ma veti bereqes u ti thosht.
Signor. Adesso è brisa.